Dadanje ZTP s Mars. Jemi në karantinë. Ko kërgjëje nuk lëviz. Kjo këtu? Është vajza më e bukur që kam parë sot. Jo se kam parë shumë, po një kemi. Nga në ndej, është Dera. Po kalove, merë gjobë. Vetëm një nga ne lejohet të kaloj dhe të blej ushqime, si punë ati. Ai vjen nga hotelet të tjera. Çdo njëri tjetër nuk lejohet. Ne kemi dërguar një person nga Algjeria të vejë edhe të na marrë ca gjëra në supermarket, nga që s'lëvizim dot. Avash, avash, do. Ja, kërë ke. Ky Yes. është Muhameti, Hello. nga Algjeria. Just came back from KK Mart. Oh, sorry, forgot to Did introduce you myself. buy a stuff? Yeah, man. Thank you very much. Everything is legal here. Na ka marrë gjëra për të pirë. Kurse kjo këtu është Kristina. Kristina është nga Rusia. Hello, Kristina. How are you? Që në kam mirë. Nga ana tjetër, është porta e hostelit. Ka më shumë njerëz. Ky tipi këtu është Mediu. Mediu është nga Irani. Edhe një e dy sa herë që shikon, pi cigare. Shi si duket si viktime shekullit të ri. Po. Hello, Medi. How are you? Fine, yeah. Që në ka mirë fare. Edhe bluzin e ka nga X-Men. Atje po dredhen cigaret e tyre. Dhe kjo është një vajzë që nuk ja di emrin, se asnjëherë nuk e pyeta. E që rëndë si ka në emra? Pse ti pyes? Nga në ndej, Muhameti po na vendos pijet për në frigorifer, po flet me njerëzit rrugës kur kalon. Ky këtu është nga Malet, një tatar nga ca pjesë e Rusisë. E ky është francez. You're French, right? You got a very nice shirt. Edhe këtej është frigoriferi publik. Këtu duhet të blesh, kurse nga ana tjetër, gjërat që vëni vendosin. Këtu është recepcioni. Dhe po të duash, mund të paguash rreth 3 euro nata për të fjetur këtu, ose bësh vullnetar, të thotë këtu, me qofë se je interesuar për vullnetar, ju lutem na thoni. Zakonisht, kur nuk jemi në karantin, ka evente ndryshme. Të hënën, vemi në për lokale të ndryshme. Të martën, luajmë e birra, edhe gjërat të tjera. Këtu kanë bërë një vizatim të bukur, që është aeroporti i Kuala Lumpurit. E kanë vizatuar këshu, në një mur të madh, me detaje të vogla. Këtu për shumë është oficeri, që nuk lejon njerëzit të kalojnë. Brënda nuk rrjet në fakt, se i ka karantina këto gjëra, kështu që ne do rrim jashtë. Ja dhe viktime shekullit kalojnë. Këtej, prapë të njëjtit njerëz, po kjo ka lëviz. Why did you change place? Tell us. You were by yourself and you didn't want to stay alone? You will change the place? So, tell us, what do you know about Albania? I know what it is. I Where? know you're playing. Where is it? Ku është Shqipëria? top of Greece Mbi and Greqinë. close to Montenegro and After Bosnia. Mali të Zi edhe Bosnjës. Close to Coffee. Bosnia? Yeah? Close to Bosnia? Is it close to Bosnia? How much close to Bosnia? I mean, everything is close to Bosnia. If you're from Russia, Vladivostok is close to Moscow, you know? Seven days. So wait a second. When it's like 8 o'clock in the morning in Moscow, what time is it in Vladivostok? Sure, do you want me to check? More or less. You can tell. Don't have to Actually, check. if, for example, if Moscow is 3 and Lithuania will be 4. Are you from No, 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 Lithuania? not 2. Because Moscow is 1 hour behind, 1 hour in front. Yeah, Yeah, but what about because Vladivostok? every single time when there's like New 8 hours Year's, apart. Putin is talking, it's a lot, What it's about different Algeria? all Do the time. people I used to confuse be you in with Istanbul. Albania a lot? Yeah,
Well, you know, when you go for Pacific cigar or Pipshkamat? Sorry? Why do you smoke? Why do you smoke? Dude, it's quarantine. You don't have anything else to do except killing yourself. Quarantine. What quarantine? I'm just kidding. Don't do that. No, don't do that. I'm happy. I'm with Giuliano. Aventura e Juliet. Aventura de Juliet. Not Aventura de Juliet. Aventura e Juliet. Aventura e Juliet. Bravo, Dio. Këtu slejuhet jemi me shapka. Kështu që të gjithë i lënë atje. Zakonisht kur ikin harrojnë. Ne jemi 11 veta këtu si të shtëpi Big Brotherit. Shiko sa shapka kemi. Si janë tona fare. Këtu i gjën ku i lënë. Mua sa kush më mori shapka. Kështu që marr herë nga ato herë në herë të bardha herë të zëdhë. Ka dhe një çadër këtu, po ç'na duhet çadra. Nga ana tjetër është rruga. Vendi ku s'lejohet të vesh. Po të dalësh këtu, ke lirin e përgjithshme. Ikën këtej dhe del nga ana tjetër, por ne nuk lejohemi të dalë. Keq na vjen, po s'lejohet. Kush e di sa ditë do zgjat koronavirusi. Po dersa të zgjat, ne do rrim këtu. Për tërë jetën, dersa të ikim këtej. Ja. Një algerian, me telefon në dorë. Qëto me telefon në dorë, Timur Djali? Pixel phone. Bravo, Djali. Pixel phone. Edhe nga ana tjetër e kamerës është Juli, faleminderit që na ndoqët. Shihemi kur të mbaroj karantina.